O, Zot, sa mirë. Sona, kushton neve femna, veç mi në dreqë vetën, më shku dhe i ndeti. Sona i hotel, më nefë. Më shku dhe bretë, më shku ndeti. Oh, klonqa. O, jetë, o, jetë. Shikus të ndëruar, me shkujt jenë të njej, nuk është. Ardhë koha për me shkundeti, kom ardhë të Luxury Studio në Fush Kosovë me i buthojt e të mërshëm që jenë të mëdhim të për dhe besej që kom e më shëru. Kena ku mi u kaldu që kom e botë të nditën për më bu gati për nditi edhe sona kushtën neve femna veç mi në dreqë vetën më shku dhe i nditi. Sona i hotel, më njerë. Kështu që rezultatin jam kaftaj ma bun, mu njëri miret me pamje, mu po mpelqen shumë saloni, se pas ka hapsir. Zakonisht këto nail studio janë gjithë mund ma të fukla, ma si të nëzinit frimë. Kështu që baj mu njërë, shkopi kafe. Qemi bombonat? Si kom jela s'kur gjatë se dof Milan më të më ndrejtë, që s'm'ka ndonë tu. Mi kam prish. Shesim edhe muatë. Këtu kam nëjt 15 minuta, me më zbut kam, me më zbut bibe. Edhe tani kom e he gjelën e tëjve, edhe kom e bozi në gjyra e dorëve. Menzi po presë me shkundi. Nëjë si s'kom nevoj më rëzit veç. Knoq. Apo vja më nërë? Më të ushit. A vja më nërë më neve? Të more me kamerë. Alla, hile a vja. Hajt tash, 15 minuta e këmë në pritë. Për 40 minuta e kry. Edhe tani shkojna të agencioni, po e pjalla o surprizë. Oh, knoqa. O, jetë, o, jetë. Një me shumë veni rahat shumë knoqa, si me orë shpinë. E hongra. Po më du me hongri shto. Vedo një. Apja që ti? Ka këtu edhe mu të pilu. Këtu ka edhe mu të pilu edhe mi po qërpekt. Kuku, shumë e urej mi po qërpekt. Që ti shqyrë dy orë me në. Dy orë me nërë me si më shirë. Po i kam qërpik të mirë. Kisë mi hirë më nërë, që e me më shkru. Kisë mi baby one more time. Nice. A pëse që shpët presim, kur është një mom shkru vetë? Jetë luksi. Marru ma shpesh në urës është. Ta shë edhe në përdu mi përthej. Thank you.
Taksi! Taksi, ani në maksi. Jo, jo, po jene një dalas. Sa më lirë, aq më mirë. Po më shkel kjeri, më nërë. Nalë veç pa? Falëndirë. O, falëndirë, falëndirë. Shikus të ndëruar. Me shkujt jenë të njej. Nuk është. Shumë. Ndukë të vetja VIP pësë ma që i lederën, më nërë. Ja dhe dalasi ynë. Shumë reklame mirë, wow. Ka ardhë koha me shku në deti. Qëta është këna me shku të BK Prishtina Travel për me këqyrë që po më propozojnë ata me shku në deti ama jo larkë Shqipnisë, sa ma ofër. Kështë që eci me mu dhe t'i këqyrim se ama kanë bona i ofertë, mira jo. Haha. Për, edhe që të dhja? Amo në të shtua? O, që më pas nga shkru me paku edhe një bitë. Jo, një bitë. Një tjetje, fola. Hi, sister! Hi, sister! O, aj, kuku. Një pytje, që të direk, ku të do shkru të pa para në në? Titi! Nditi? Po, ma një menë në vlorë. Në vlorë? Po. Oke, a të gjërë. Me një, që me më shumë normal. Edhe një hotel super të në. Zakonisht e për këto travel, në qatë shumë më të vëllëshme. Ruhën dora. Kësha së gjëru, dhe më dhe nështë Olimpia të e Olivas. Që më nështë në marë dhe rilën për vatë dhe atelish, më besu jetë. Cili ofra më gjazë dark, një koma të qitë, në në familjarë. Që i qatë të këtu, që të si në të këtu. Sa dhe të më dhe më dhe më të ndurë? 5 natë. Rinjesër. Sa ma shpejt? I lisë. Po të i qitë me dhe më thonë lisë dhe 5 në kira i vje që më dobi kompë të i vetë në bëjt qitë auto. Okej. Ka më në nëshë në kosh? Hajde. Ma thonë që pashu që më të të ngusht, nuk më të dhe më të pramë në bërë. Jo, ma si rashë në tashtë për pëtë marë me veti. Okej. Që më nëshë në cipa janë shumë kopo për qaj, në një hazë nga? Rëzëllë. Së për shkaj kërë nëjë vekja? Shkaj vekja? Edhe të burë? Kam të ishë. Shëndet. Se dita që dhe mos më në të mame në bufar të shahi, se e vogël, në të të fejre. Kino, që shka është në drejko. Ka që i kini një të dhjo. O të ishe e spot. Qëto të taja? Moj në kërit. Okej, kjo është, dhe në thonë, o zëtë kam jara këtë të tërsh. Dhe me lojnë. Edhe që ku është numri 048-637-638 e lukëtëm kontaktën e në BK Prishtina Travel. Cekla që edhe është edhe futurimet. I kina futurimet, që shpishin i qatë New York Race, Shqipkarë, Manhattan, Zoldar, Berlin, e tjere tjere. Edhe kontullu mi u kaldu që historiet e mija mundin mi po paka shumë në Instagram, në TikTok. Edhe me e po se si kun ka ljurë punë, diti. Ti përshëndes, kam një vazu. Ku me po, kështu që e di që ka me ka ljurë shumë mirë, edhe jam super, super të mirë, për është si fleturime, për si që të ufarë në rëzëdime, po edhe shumë që ne mire pasta. Kështu që u kalë më mirë, ju përshëndes. Nëzër, nëzër. Qa që stafi mirër që përse që stafi ish? Pa shumë një dosë, që se se përse që më përse që? Të që, falem të rojnë edhe shenjë që për manjën shumë që të mëmë. Bolë kina përru për si vjetë, stop. Bolë, për shërë. Të më zamër, falem mirë, falem shmirë. Ne e së është dukë në omë. Më gjejnë Olympia Beach! Dita jeme sot shumë e ngarkume.
kam e shku me bo koferin gati, kam e shku në rend me marrë kerin, po munirin s'po du me lodhë ma shumë, për shkak që nëzet u kalëm. Edhe për rukëtimin tim në Vlorë, nesër do e shini me telefon, për shkak që munirin se në marrë me veti. GoPro nuk e kam unë, e ka tjetër kush, edhe kam ju të regu se qësh këm kalu në Vlorë edhe sa jënë të mirë BK Prishtina Travel. Besej që kam u knaqë, po mu rëzit, s'kam u rëzit, s'kam nevoj. Më neru në të përshëndes, e di që është shumë lodhje me mu, edhe me nëzivë o presë më shku me pushu, më knaqë. Kështë që për storjet në Instagram edhe në TikTok kam e bo se qësh këmë. Hej, nuk gudzej me ta bojnë e ty, kam erë! Hajt! Tung! Bye! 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 Kjo është hoteli, Nitën, Nitën e ka morë një stokën e veti. Edhe... Në orë të kua e darkës. Kjo është? Presim në shumë. Për ditën e parë ka që e shumë mirë. Sa mirë, pamja, shumë qëtësi. A petë me përmenin qëtësi, që të bëjmë. O, zotë, sa mirë. Dhe me dhanë shumë qëtësi, e kom një vend që s'ka rëpurë në njështë.